Kjo ka qenë gjendja e lagjes Liria për shumë vite. Rrugë të amortizuara, mungesë kanalizimesh funksionale dhe ndriçimi i pakët kanë shoqëruar përditshmërinë e qindra banorëve të kësaj zone. Lagja u inspektua nga kryetari i Bashkisë Shkodër Benet Beci, i cili njoftoi nisjen e ndërhyrjes që do të kthejë këtë lagje në një hapësirë funksionale dhe tërheqëse. Punimet përfshijnë sistemin e hapësirave publike, rrjetet e kanalizimeve të ujërave të zeza dhe atyre të bardha, si dhe vendosjen e sistemit të ndriçimit. Është absolutisht lagja që nuk është vënë dorë totalisht prej shumë vitesh dhe ka një problematikë komplekse. Por sot kemi fillu punën drejtpërdrejt në radhë të parë me kanalizimet. Problemi i ujërave, i shirave, i përmbytjeve që ndodh gjithë lagjen është evident, të gjitha kanalet janë të bllokuara. Sot ndërmarrja, aksioni është i përbashkët me ndërmarrjen e ujësjellësave, me ndërmarrjen e bashkisë dhe me komunitetin, të cilët janë gatshëm të bashkëpunojnë. Dhe sot ka fillu një aksion për pastrimin e gjithë kanaleve të ujërave të bardha dhe njëkohësisht sistemimimin e disa kanaleve të ujërave të zeza. Është një problem tjetër që kemi këtu me hapësirat publike, është evidente sapo hyn në Shkodër, krahun e djathtë, e gjithë kjo zonë e cila ka nevojë absolute për një rregullim, prapë me ndërmarrjen e bashkisë dhe me bashkëpunimin e edhe të komunitetit do ta rregullojmë hapësirën, do ta sistemojmë. Kështu që besoj që po kështu për ndriçimin kemi nevojë për ndërhyrje në disa pika ndriçimi, është krejtësisht e errët zona. Janë disa ndërhyrje bazike të nevojshme që përfaqësuesi i komunitetit ky drejti dhe ato na e paraqitën, edhe mendoj që është një punë e mirë që të kemi filluar që sot që ta bëjmë. Faleminderit për jush, për Bashkisë Shkodrës, se s'na ka ndihmu kërkush deri sot. Se na kena kënë të njëjtën krejt deri tash. Tash inshallah, qysh të sot, filloi puna, jena kënaqur shumë. Kjo ndërhyrje e Bashkisë Shkodër nuk është vetëm për infrastrukturën, por për dinjitetin e banorëve të lagjes Liria dhe për ta kthyer portën e Shkodrës në një hapësirë funksionale e tërheqëse për qytetarët dhe vizitorët.